Një asteroid sonte shumë pranë tokës, zbuloni cili shtet do ta shohë nga afër. Një asteroid do të kaloj sonte shumë pranë planetit tonë, rruga që ai do të përshkruaj është shumë afër tokës, por sipas shkencëtarve nuk ka asnjë rrezik përplasje. Sipas agjensisë hapësirës ESA, asteroidi 2024 G2 është 33 metra në madhësi sa një makinë dhe u zbulua të martën nga teleskopi Pan-STARRS 2 në Hawaii të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ai do të kalojë në një afërsi prej 12 presje 320 km nga sipërfaqja e tokës në 11 prill në orën 18:31 UTC. Mbi Australi duke u dhëtuar me 14.4 km në sekundë, distanca është vetëm 3% e largësisë mes tokës dhe hënës.